Një zjarr masiv ka përfshirë kullotat e fshatit bashkullor në Gjirokastër, ndërkohë që për shkak të rrenit malor vetëm ndërhyrja nga ajri do të ishte e efektshme për shuarjen e tij. Fillimisht flakët u shfaqën rreth orës 13 të mesditës sotme mbi fshatin bashkullor në mal. I ndihmuar nga era dhe terreni i thatë dhe malor, zjarri u përhap me shpejtësi duke përfshirë një sipërfaqe të konsiderueshme me barëra dhe shkure. Në operacionin për shuarjen e zjarrit janë angazhuar strukturat e emergjencave dhe bashkisë Gjirokastër. Zjarri po luftohet me mjete rrethanore si pompa shpine të tjerë, sepse për shkak të terrenit të vështirë malor, nuk mund të dislokohen automjetet zjarrfikse. Për Radio Televizionin Shqiptar, përfaqësuesit e shërbimit zjarrfikës thonë se zjarri është masiv dhe po mundohet të mbajë nën kontroll, duke bërë kështu domosdoshme ndërhyrjen nga ajri për shuarjen e plotë të tij.